Po. Nuk jam tu bo asnjë lloj loje, po se ajo do të bëj viktimën në emrin tim, o vlla, po ç'faj kam unë, o plak? Ç'faj kam unë? Ma përkthe ti çik ça faj kam unë këtë rast. I don't know, se ç'është. Kur e pe shumë bukur ça lufte bëra për Inën. Dhe po bëj. Po ndoshta nuk i pëlqen ky fakt, ndoshta është xheloze, ç'të them unë. Ndoshta do donte të kishte prapë për vete. Edhe ç'faj kam unë, pse duhet ndikohet Ina te kjo pjesë, o vlla? E të thotë tash e lëm këtë gjën tonë. Të gjithë luftojnë për gjën e vet. S'më ka të vetën, ka 3 muaj që s'më ka të vetën. 3 muaj, po ti tentove I tash. thash, nuk deshi, hajt shnet, ik, miru pafshim. Që tentova? Po për e tentove, i Dhe dhe shpresa atëherë. Sa herë tentova e mbylli. Miru pafshim, që do mo? Apo, kur Ndoshta do të tentoj prapa jo, tash ç'të them unë? S'du unë mo tash tash. E, po tash, më kupton njeri, më kupton, unë Si mund t'i thot, si mund t'i thot Inës pres unë sqarime nga Kesi që me demek gjasme e kena lënë të hapur ne. Të gënjen sy të gjithëve. Ma për këtë që i këtë, vlla, se ishim në prime. Si u ndave ti me të? Të më si e ndave, si e mbyllë muhabetin, se unë nuk e di kur e mbyllë ti muhabetin. Kur erdhi Ina? Po, mbas që ulëm për ta diskutuar në mëngjes, RKTK, RKTK, jo po kështu do më dëgjosh, i thash, jo nuk dua të dëgjoj, jo po ti kështu je një lloj. Filloj me të vetat, miru pafshin, ti me mua nuk e ma asnjë lloj pune, nuk e shans të flasësh më. Dhe ky muhabet është mbyllur një herë për gjithmonë. Po ndoshta ka të xhelozinë që thot për personin që ne pretenduam që, do më thënë, ajo unë ka pa një moment këtu, që edhe unë nuk kam dëshirë, do më thënë, që të bëhem repetitive dhe të dëgjoj, do më thënë, me repetition të njëjtin situatë. Ka pa një moment këtu, erdha për të marrë një bonë dhe u futa brenda, nëse mban mend që ti ishe ti me Inën. Dhe ajo po thoshte, ata të dy njiheshin që nga jashtë, sepse Casey kur tha do vi Ina, një gocë në përputhjen me emrin Ina, pra njiheshin që nga jashtë, Kristi iku ja futi, tha s'kam nerva, unë ika thash s'kam nerva. Më kupton?